بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Me emrin e Allahut, atë falenderojmë vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahut I lutemi të na ruaj prej skeqjes së veteve dhe veprave tona, të cilin ndoshta Allahu e udhëzon nuk ka kusht ta devijojë, e kushdo që devijon nuk ka kusht ta udhëzojë askush tjetër përveç Allahut. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Tij dhe se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e Tij, mbi shokët e Tij, e mbi çdo besimtar që e ndjek dhe pason rrugën e Tij deri në ditën e fundit. Tema e sotme ka të bëjë me beslidhjen që njerëzit I kanë dhënë Allahut subhanahu wa ta'ala para se ai t'i krijonte ato. Kjo temë është pak më ndryshe nga temat e tjera sepse argumentet e saj janë argumente përveç se janë të sakta, po janë dhe të qarta. E megjithatë, thonë, ka prej dietarëve të ehli sunnetit që kanë bërë një farë diskutimi ose kanë rënë një lloj interpretimi, thonë që nuk duhet kishin rënë, e megjithatë, thonë nuk ka njeri që shpëton nga çdo gabim, domethënë, ndodh ndonjëherë që mund të bie në një mendim që nuk është mendimi I drejtë, domethënë mendimi që e ka përqafuar ehli sunneti, por se justifikohen. Megjithatë do të vim. Çështja e beslidhjes ka kërkime shkencore, domethënë në fushën e akides, edhe është e lidhur me temat shumëta. Pasi tema e beslidhjes është e lidhur me tauhidin e zotërimit, pra tauhidur rububie, ose siç kanë thënë tauhidi, pra njësimi I Allahut me veprat e Tij. Gjithashtu ka lidhje me njësimin e Allahut në adhurim, veçimin e Tij në adhurim. Ka lidhje me temën e kaderit, ka lidhje në besimin në të fshehtën, ka lidhje në besimin me profetët, ka lidhje me ditën e kiametit, ka lidhje me çështjet e shpirtit e kështu me radhë. Domethënë, është një temë që lidhet me shumë tema. Në këtë kapitull, në këtë temë, do mundohemi të pijem shkurt, pasi siç tham, argumentet janë të qarta, përveç se janë sakta, janë shumë të qarta për atë që flasin. E para, çfarë do të thotë beslidhja? Beslidhja që besimtarët I kanë dhënë Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot autori: "Wal mithaqu alladhi akhadhahu Allahu ta'ala min Adama alayhi salam wa dhurriyyatihi haqq." Dhe se beslidhja që Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka marrë Ademit dhe pasardhësve të Tij është hak. Pra është e pohuar me argumentet nga Kurani dhe Suneti dhe nuk mohohet. Edhe ajo çfarë do të thotë, pra beslidhja që po flet autori ka për qëllim se Allahu subhanahu wa ta'ala I ka nxjerr pasardhësit e Ademit alayhis salam prej shpinës Tij dhe shpinës së pasardhësve të Tij. Pra të gjithë, nga Ademi deri tek njeriu I fundit, edhe I kanë nxjerr para vetes në formë, më thon, grimcash. Në formë grimcash. Edhe pastaj I ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala që të flasin, edhe I ka bërë që të dëshmojnë për veten e tyre. Kur Allahu I thot: "Elestu bi rabbikum", a nuk jam unë Zoti juaj? Edhe ato I përgjigjen:
qalu bela, pa dyshim ti e Zoti jon. Pra kjo është beslidhja, po themi, dhe dëshmia që ato e kanë dhënë kundër vetes tyre, që Allahu subhanahu wa taala ja ka marrë këtë beslidhje në mënyrë që mos të kenë, edhe do të vijë ajeti i plot më mbrapa, që mos të kenë, më thon, fjalë që mund të thojnë më mbrapa, pasi Allahu t'i marrë në llogari. Allahu subhanahu wa taala ka për t'ia sjell të gjitha, duke filluar që nga beslidhja, që nga dërgimi i profetëve, që nga argumentet e përgjithshme, saqë mos të kenë argument, domethënë për të mbrojtur pra kundërshtimin. Po këtu po flas për jo besimtarët, për të mbrojtur kundërshtimin që ato i bën shpalljes. Dhe kjo që përmendëm është beslidhja të cilën e përmend dhe autori. Allahu subhanahu wa taala thot: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Dhe kur Allahu subhanahu wa taala, kur Zoti jot thot, e mori prej Ademit, pra edhe prej shpinave, pra prej pasardhësve të tij dhe prej shpinave të tyre, pasardhësit e tyre thot, edhe i bëri që të dëshmojnë kundra vetes tyre, domethënë për veten e tyre. A nuk jam unë Zoti juaj? Ato thanë, po si jo, padyshim ti je Zoti jon. Ne dëshmuam, thojnë njerëzit, në mënyrë që të mos thoni Allah, thot Allahu, an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, në mënyrë që të mos thoni ditën e Kiametit ne ishim të paditur, të shkujdesur ndaj këtij fakti. Au taqulu inma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Ose të thoni që ne, domethënë, kanë bërë shirk, kanë bërë idhujtari baballarët tonë dhe ne ishim pasardhësit e tyre. A do të na shkatrosh ti për atë çka vepruan pra njerëzit e humbur? Wa kadhalika nufassilu al-ayati la'allahum yarji'un. Kështu thot Allahu, domethënë ju qartësojmë, ju bëjmë të qarta ajetet, argumentet në mënyrë që ata të kthehen. Pra, ky është ajeti që flet për beslidhjen dhe ky është në surën A'raf, ajeti 172, 174. Edhe kanë ardhur argumentet shumëta, hadithet shumëta prej profetit sallallahu alaihi wasallam që janë me të njëjtin tregues që tregon dhe ky ajet. Pra për të njëjtën gjë pohojnë. Edhe këto hadithe të cilat kanë ardhur, pra në këtë kapitull, mund t'i ndajmë në 3 lloje. Pra, lloji i parë është hadithe që profeti sallallahu alaihi wasallam ka fol dhe përmendin të njëjtën gjë siç përmend ajeti dhe madje shtesë, përmendin diçka shtesë. Domethënë që se hadithet këtë rol kanë, hadithet domethënë janë qartësuese të Kuranit. Domethënë e shpjegojnë dhe e qartësojnë Kuranin. Këto hadithe pra tregojnë të njëjtën gjë sikurse përmendet në ajet se Allahu subhanahu wa taala ka fërkuar shpinën e Ademit alayhis salam dhe ka nxjerr prej tij pasardhësit e tij dhe prej shpinave të tyre pasardhësit e tyre, prej tyre pasardhësit e tyre kështu me radhë deri tek njeriu i fundit dhe i ka bërë që të flasin dhe që të dëshmojnë me dëshminë që e përmendëm. Edhe tregon hadithi se kjo ngjarje ka ndodhur në Na'man. Na'man është një lugin, domethënë që është afër Arafatit. Afër Arafatit. Edhe kanë diskutuar kjo dëshmi ka ndodhur tek njerëzit për veten e tyre apo ka qenë Allahu subhanahu wa taala ai që ka dëshmuar, apo kanë dëshmuar me lajket, apo ka bërë Allahu krijesa të tjera që ndodheshin në qiell apo në tokë që të dëshmojnë për njerëzit. Kanë diskutuar dhe diskutimi nuk është se
jep në një ndryshim, më thonë, në çështjen se kjo beslidhje ka ndodhur. Pra kjo ditë ka ndodhur, që Allahu i ka nxjerr krijesat, pra njerëzit, dhe i ka bërë që të dëshmojnë. E kanë dëshmuar kur Allahu ka pyet, a nuk jam unë Zoti juaj? Ndërsa Kurani është për njeriu, Allahu. Allah shpëlbeft. Sidoqoftë, këto hadithe kanë ardhur që të qartësojnë kuptimin, të qartësojnë edhe ta bëjnë më të qartë se kjo ditë, kjo ngjarje ka ndodhur, domethënë, dhe janë hadithe që nuk ka në to pra vend për ngatrim. Hadithi më i saktë që është përmend në këtë kapitull është hadithi që transmeton Enesi radhiyallahu anhu prej profetit sallallahu alaihi wasallam, pra ka ardhur tek Buhariu dhe tek Muslimi. Dhe ky është hadithi më i saktë që ka ardhur në këtë kapitull, edhe pse ka transmetime të tjera që janë më të qarta, ama ky është hadithi më i saktë. Tregon, domethënë, se profeti sallallahu alaihi wasallam thot se Allahu subhanahu wa taala ka për t'i thënë njeriu që ka dënimin, domethënë, më të vogël në zjarr. Thot law anna laka ma fi al-ardi jami'an e kunta muftadiyan bihi, nëse do të kishe çdo gjë që ka në tokë, a kishe për ta dhënë, domethënë, a kishe për ta dhënë pra për hatër të Zotit, për hatrin tim? Ai thot, po. Dhe Allahu subhanahu wa taala i thot, unë kam kërkuar diçka që është më e lehtë se kjo. Pra kur ishe, domethënë, kur dole prej shpinës së Ademit alayhis salam, ella tushrike bi shay'an fa abayta illa ash-shirk. Thot, kërkova, thot Allahu, që mos më bësh mua idhujtari, edhe ti vetëm se më kundërshtove dhe re në idhujtari, pra bëre shirk, adhurove dikë tjetër, i thot Allahu subhanahu wa taala. Ky hadith a nuk kupton diçka tjetër vetë se beslidhjen? Që vallai ky hadith nuk kupton asgjë vetëm se beslidhjen. Allah e tregon profetit sallallahu alajhi wasallam qartë që Allahu i thot, të kërkova diçka të lehtë, pra shikojmë detajet, kur dole prej shpinës, kur të nxorë prej shpinës së Ademit, që mos bësh idhujtari, e ti re në idhujtari. Pra po të shikosh detajet pak a shumë, domethënë, si që ka ardhur në ajet. Hadithi i dytë janë hadithe që tregojnë se Allahu subhanahu wa taala i ka nxjerr pra pasardhësit e Ademit prej shpinës së tij, mirë po nuk përmendet beslidhja. Përmendet vetëm çështja, domethënë, e caktimit, ku do jenë, a do jenë zjarr apo a do jenë në xhenet. Ndërsa lloji i tretë i haditheve që flasin për beslidhjen, tregojnë se Allahu subhanahu wa taala ka për të nxjerrë pasardhësit e Ademit nga shpina e tij, mirë po nuk përmendet as beslidhja, nuk përmendet as caktimi, ku janë, domethënë, që do jenë disa në xhenetën, disa në zjarr. Thjesht përmenden që Allahu subhanahu wa taala ja nxjerr, ja tregon Ademit pra pasardhësit e tij. Këto dy llojet e fundit haditheve, pra po ti mbledhim me të parën, edhe hadithet, domethënë, sikur se hadithi shpjegon ajetin, po dhe hadithi shpjegon hadithin. Pra të gjitha këto hadithe, po ti shikosh, janë të përafërta, dhe po të bashkohen i japin kuptimin e plot se kjo ka të bëjë, domethënë, për beslidhjen, pikërisht, pra sikur se e përmend autori, pra me gjitha ato detajet që përmendëm. Dhe nuk nënkuptojnë, domethënë, diçka tjetër. Mirë po dihet që disa hadithe profeti sallallahu alaihi wasallam ka fol shkurt, e disa hadithe ka fol gjatë, pra disa është detajuar, disa i ka thënë në mënyrë të përgjithshme, mirë po të gjitha hadithet kur bashkohen, pra jepet kuptimi i plot. E gjithashtu, për çështjen e beslidhjes,
mund të argumentojmë edhe me fjalën e Allahut subhanahu wa taala kur i thot wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum li tu'minu bi rabbikum qad akhadha mithaqakum. Pra, çfarë keni thot që nuk besoni në Allahun dhe në të dërguarin dhe i dërguari ju thret ju që të besoni në Zotin tuaj, ndërkohë që ai ju ka marrë juve beslidhjen. Thot Mujahid dhe gjithashtu Imam Taberiu, Allahu i mëshiroft, akhadha mithaqahum fi sulbi Adam, pra i ka marr besën atyre, pra në shpinën e Ademit alayhis salam. Pra po të shikosh dietarët e tefsirit këtë komentim i japin. Gjithashtu po të shikosh dietarët e ehli sunnetit, pra këtë temë nuk e ka mohu askush prej tyre. Madje të gjithë prej tyre, madje shumë prej tyre kanë bërë kapituj të veçantë ose e kanë përmend. Po të shikosh domethënë që nga tabiinët e më vonë, po madje edhe nga sahabët, pra që e kanë përmend çështjen e beslidhjes. Për atyre që kanë përmend Said ibn Jubair, Hasan Basriu, Ad-Dahhak ibn Muzahim, Mujahid, Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi, Hamad ibn Salama, pastaj nga sahabët ke Abdullah ibn Abbasin, Ubay ibn Ka'bin, Abdullah ibn Amrin, e kështu me radhë. Pastaj ke Imam Taberiun, Ibn Abdul Barr, Imam Tahawi që po e shpjegojmë ne. Pra të gjithë këto dietarë vetëm se e pohojnë që beslidhja ka ndodhur. Është diçka hak, është e vërtetë që Allahu subhanahu wa taala i ka nxjerr njerëzit dhe i ka marrë atyre besën. Derisa vjen Imam Sam'ani në tefsirin e tij te ky ajet edhe thot që të gjithë, domethënë dietarët e tefsirit vetëm se i japin, domethënë në këtë lloj kuptimi, pra kuptimi që përmendëm më lart, dhe vetëm disa prej njerëzve të bidatit thot e kanë kundërshtuar këtë, por se ehli sunneti të gjithë janë dakord se ky ajet pra ka të bëjë me ditën që ka ndodhur beslidhja. Madje Ishaq ibn Rahawayh ka thënë, duke përcjell nga Ibn Abdul Barr, nga Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, nga Ishaku, Allahu e mëshiroft, kur ka ardhur në këtë ajet e donte ta shpjegonte, ka thënë kanë rënë dakord, pra kanë rënë në ixhma dietarët, thotë, kanë rënë në ixhma, në konsensus se ajo, domethënë, ajo ka për qëllim shpirtrat para trupat, para se të bëheshin trupat. Edhe Allahu subhanahu wa taala i ka bërë të flasin, edhe i ka marrë atyre pra dëshminë për veten e tyre. Pra i ka marrë beslidhjen. Që tha, a nuk jam unë Zoti juaj? Padyshim ti je Zoti jon. Sidoqoftë këtë çështje dietarët e kanë përmend dhe kanë, domethënë, dhe e gjenë në librat e besimit të dietarëve të ehli sunnetit. Dhe në këtë çështje e kundërshtuan Mu'tazilët. Pra, prej grupeve që kanë kundërshtuar beslidhjen janë Mu'tazilët. Faktikisht nuk është për të çudit, sepse Mu'tazilët janë ato të cilët i japin përparësi mendjes tyre, arsyes tyre para shpalljes së Kuranit dhe Sunetit. Po gjithashtu po të pohojnë domethënë këtë çështje, prandaj ato e mohojnë dhe i japin interpretim dhe thonë kjo ka për qëllim, pra nuk ka për qëllim se Allahu subhanahu wa taala e ka fërku shpinën e Ademit, i ka nxjerrë dhe i ka fol, por se ka për qëllim që Allahu subhanahu wa taala ja ka bërë argumentet e qarta. Ke parasysh ja ka bërë argumentet që ndodhen në gjithësi apo arsye në kështu me radhë. Edhe normalisht do japin këtë lloj interpretimi, sepse po të pranojnë beslidhjen, ato faktikisht do të pranojnë
faktin se Allahu e ka prek, e ka fërku shpinën e Ademit alayhis salam, do të pranojnë kaderin, pra i bie që të kundërshtojnë disa nga bazat e tyre. Pasi ato i mohojnë Allahu subhanahu wa taala, ja mohojnë Allahu cilësitë. E si mund të pranojnë pastaj që Allahu e ka fërku shpinën e Ademit alayhis salam, apo të pranojnë çështje të tjera. Mirë po, ka prej dietarëve thash, të mëvonshëm, jo prej të parëve, të ehli sunetit, që faktikisht nuk kanë mohuar çështjet e kaderit apo çështjet e cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Nuk janë fut në këtë temë duke mohuar këto gjëra, mirë po kanë mohuar që të ketë ndodh beslidhja. Kjo që Allahu t'i ketë marrë besën, i kanë dhënë interpretim pak a shumë të ngjashëm, kanë thënë që kjo ajet ka për qëllim fitran, natyrshmërinë, pra që Allahu subhanahu wa taala ja ka rrënjos njerëzve që ta njohin Zotin. Dhe normalisht këto janë dietar të ehli sunetit, të cilët justifikohen, pasi nuk ka dietar për dietarëve vetëm se, pra që bie gabim, vetëm se ka gabu, domethënë pa vetdije. Pra nuk është se e ka pas qëllim të shkojnë gabim, sikur se përmendëm Mu'tazilët çfarë, sepse ato me vetdije japin përparësi arsyes para shpalljes, ndërsa dietarët e ehli sunetit nuk kanë pas me për qëllim me gabu apo me i dhënë përparësi arsyes. Mirë po, ndodh ndonjëherë që njeriu, domethënë, nuk e qëllon. Këto dietarë kanë pas disa argumente, disa argumente që e mbrojtën këtë tezën e tyre. Për argumenteve të para, ose argumentet kryesore që ato përmendin është se ajeti, pra ajo që flet ajeti dhe ato që flasin hadithet nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Pra sipas tyre, ajeti po flet për diçka tjetër, ndërsa hadithet flasin për diçka tjetër. Ajeti po flet për fitran, ndërsa hadithet faktikisht janë të qarta që nuk mund të kenë interpretim tjetër, mirë po thojnë që janë të dobta. Anojnë apo shkojnë tek pjesa që hadithet nuk saktohen. Çështja e dytë, ose argumenti i dytë që ato përdorin, nuk ka, domethënë, asnjë njeri thot nuk e mban mend. Ky është për argumenteve që përdorin, nuk e mban mend këtë beslidhje. Edhe përdesa nuk e mban mend askush, pra është një lloj interpretimi nga ato që e përdorin, pra i bie që nuk ka ndodhur apo diçka e tillë. Pra kjo është fjala që thonë, askush nuk e mban mend këtë beslidhje që ju po përmendni. Po ato thonë që këtu është për qëllim fitra, domethënë që Allah i ka kriju njerëzit. E treta është pak a shumë si fjala që sapo tham, thonë që si mund të argumentohesh kundra njerëzve me diçka që ato nuk e mbajnë mend. Si mund t'i thush atyre, ne ta kemi marrë besën, pra edhe ato nuk e mbajnë mend. Domethënë duke ecë me rregullat e përgjithshme që Allahu nuk e ngarkon njeriu, pra me diçka që ai nuk e ka mundësi, atëherë thonë si mund Allahu subhanahu wa taala t'i kërkojë llogari njerëzve me diçka që ato nuk e mbajnë mend. Do vim. Dhe e katërta, ato thanë argumentet të qarta që kanë tregu se Allahu ka për t'i marrë njerëzit në llogari në bazë të dërgimit të profetëve. Pra dhe nuk ka për t'i marrë në llogari derisa, në sensin nuk do t'ja quaj ato kundërshtimin apo mosbesimin derisa t'i dërgoj profet. Pasi Allahu thot:
rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wa kana Allahu azizan hakima. Pra, të dërguar që janë përgëzues dhe qortues, që njerëzit mos kenë argument kundra Allahut, pra pas dërgimit profetëve. Pra, argumenti është në moment që dërgohen profetët. Aty është ngrit argumenti për njerëzit. Ndërsa gjërat e tjera sipas, domethënë, këtij interpretimi nuk janë argument. Gjithashtu kur me lajket i thojnë atij që futet në zjarr, "Alam ya'tikum nadhir", a nuk ju ka ardhur juve në një që t'ju tërheqë vrejtje? Pra, nuk i ka thonë, nuk i me lajket këtij personi që futet në zjarr, nuk i thonë, a nuk kemi marrë nuk ke dhënë besën, a? Ose a nuk kanë ardhur argumentet e përgjithshme e kështu me radhë, ose a nuk të është dhënë arsyeja, sepse gjitha këto po ti shikosh janë argumente. Para se të përmendim disa, domethënë, diskutime që kanë të bëjnë me argumentet që dietarët i përmendën, duhet të përmend 3 baza që ne duhet i kemi parasysh gjithmonë kur flasim për çështjen e ghaibit, dhe këto janë të rëndësishme. E para, nuk duhet kurse si muslimani në moment që i vijnë ajete dhe hadithe që flasin për të fshehtën, për ghaibin, të futet me arsyeën e tij, me logjikën e tij. Po flasim për diçka që është ghaib, e fshehtë, dhe mendja nuk e arrin dot. Që muslimani duhet t'i di limitet dhe kufit e tij. Nuk mund të futemi aty ku Allahu subhanahu wa taala nuk të ka dhënë më shumë shpjegim. Aq sa të ka dhënë Allahu, aq duhet pranosh. Duhet ta pranosh dhe duhet t'i dorëzohesh. Pasi këto ajete dhe hadithe në vetvete janë të qarta. Pra, ashtu siç t'i ka dhënë Allahu, ashtu i pranon. Edhe në moment që ti, domethënë, e pranon apo e merr këtë lloj rregulli, domethënë nuk ka ngatres, çdo gjë të bëhet e qartë. Allahu thotë, domethënë sikurse e përmenëm në ajet, kur Zoti jot i ka marr prej bijve të Ademit, thotë, prej shpinave të tyre dhe pasardhësve të tyre, thotë, pra që i ka marrë besën dhe ato dëshmuan për veten e tyre. Kjo tregon, këtu ka pas një dëshmi, këtu ka pas një beslidhje që Allahu ja ka marrë dhe ato kanë dhënë dëshmi. Kaq. Allahu thotë që këtu ka dëshmi, ne pranojmë që këtu ka dëshmi. Edhe nuk futemi të bëjmë interpretim. Në moment që Allahu thotë që kjo gjë ka ndodhur, ashtu ka ndodhur, sepse po flasim për diçka të fshehtë, nuk po flasim për diçka që mund shikohet dhe të verifikohet, po flasim për diçka që është e fshehtë, Allahu thotë që ka ndodhur, ne ashtu duhet ta besojmë. Gjithashtu hadithet, domethënë të gjitha, por se edhe hadithi e Enesit, i cili është hadithi më i saktë, ka argument ose tregues të qartë që flet domethënë për beslidhjen edhe për dëshminë që është bë. Atëherë si mund t'i kthejmë këto argumente domethënë që janë të qarta edhe të bëjmë interpretim, ndërkohë që po flasim për diçka që është e fshehtë. Pra çështja e dytë që e përmenda ishte kjo faktikisht, se harrova ta ndaj me pikë, pra që ne duhet i marrim argumentet siç janë në kuptimin e parë. Kur flasim për çështjet e fshehta. Tjetër gjë kur flitet, domethënë për çështje që kanë të bëjnë me jetën e përditshme, ke parasysh me gjërat e prekshme. Ama kur flasim për gjërat e fshehta, duhet i marrim ashtu siç kanë ardhur, siç janë. Çështja e tretë ose rregulli i tretë duhet që çka ka të bëjë me të fshehtat edhe të tjera, por sidomos me çështjet e besimit, ne t'i kthehemi
kuptimit të parëve tanë, të selefëve. Pra, selefët nuk kanë kuptuar gjë tjetër nga këto argumente, vetëm se që kjo beslidhje ka ndodhur. E nuk kanë kuptuar gjë tjetër, vetëm se kjo dëshmi që njerëzit e kanë dhënë ka ndodhur. Edhe kanë rënë domethënë në konsensus që nga sahabët, domethënë tabiinët, ata që vinë pas tabiinëve, po edhe dietarët të umetit, domethënë të gjithë janë në konsensus që kjo beslidhje ka ndodhur. Pra, si mundet ne pastaj pas këtyre, domethënë, kollozëve të dalim me diçka tjetër. Në moment që ka ardhur konsensus, ka ixhma. Domethënë që sikurse e përcolli Ishaq ibn Rahawayh, ka ixhma, të gjithë kanë rënë dakord që kjo gjë, këto ajete po flasin për këtë gjë. Si mundet ne pastaj, domethënë, të lëm fjalën e selefëve edhe shkojmë një fjalë tjetër. Nuk kam shumë ta vazhdojmë, apo ta mbyllim, se nuk kam edhe shumë, inshallah. Okay. Ndërsa përgjigja ose diskutimi që mund të jepet për argumentet që i përmendën dietarët, sikur se thash te ehli sunetit, që e kundërshtuan çështjen e beslidhjes apo të dëshmisë që dhanë njerëzit, i kemi në disa aspekte. E para është se po të shikosh të gjitha ajetet dhe hadithet që kanë ardhur, thonë janë në një kuptim, dhe jo sikur se thonë ato që ajeti flet për një gjë dhe hadithet flasin për një gjë tjetër. Po të shikosh dietarët e ehli sunetit që nga sahabët e më mrapa, të gjithë një kuptim i kanë dhënë. Pra nuk ka thonë dikush, jo, ajeti flet për këtë dhe hadithet flasin për këtë. Të gjithë kanë thonë ajeti dhe hadithi, pra i kanë bashku bashk dhe nuk kanë bërë, domethënë, ndarje midis tyre. E dyta, fakti që ato thojnë shumica atyre argumenteve ose ato argumente po flas për hadithet që flasin për beslidhjen dhe për dëshminë, janë të dobta. Ky është një interpretim i largët dhe i dobët. Sepse ne përmendëm, domethënë, hadithin që ka transmetuar Buhariu dhe Muslimi. Hadithi e Enes ibn Malikut, domethënë e ka transmetuar Buhariu dhe Muslimi, që nuk ka, domethënë, përveç kësaj kanë ardhur transmetime të shumta që forcojnë njëra tjetrën. Përveç kësaj është transmetuar, domethënë, ixhmaja, domethënë, në kuptim, jo në fjalë, po në kuptim të gjithë, domethënë, nga sahabët e më mbrapa këtë kuptim japin. Po dhe hadithet, sikur se tham, kur janë shumë bashkohen, forcojnë njëra tjetrën. Zgjerin kuptim, i japin kuptim, domethënë, e kështu me radhë. Edhe jo më pastaj që kemi hadithin e Enes ibn Malikut që e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Aspekti tjetër pra e përmenda faktikisht që ka ardhur, kanë transmetuar ixhma. Këtë ixhma e ka transmetuar, domethënë, ehli suneti kanë rënë në konsensus, në ixhma, pra që ajeti po flet për këtë gjë dhe hadithet japin këtë lloj shpjegimi që bashkohen me ajetin, dhe këtë ixhma e ka transmetuar Ibn Abdul Barr, Sem'ani, e kështu me radhë, edhe të tjerë, domethënë, që kanë transmetuar ixhman për këtë fakt. Aspekt tjetër ose çështje tjetër, domethënë, aspekt që diskutohet me argumentet që ato sollën, ato dietarët thanë, kjo është diçka që nuk e mban mend asnjëri, domethënë, beslidhjen që ju po thoni, asnjë nuk e mban mend. Nuk e mban mend askush. Thuhet, fakti që dikush nuk e mban mend diçka që ka ndodhur, nuk do të thotë që as ka ndodhur. Sepse lind pyetja, kur ti ke lind, e mban mend ti çka ka ndodhur ditën që linde? Pra ditën që linde. Ke qenë fëmijë. Sa ke dal? Mban mend diçka për asaj dite? Jo.
fakti që ti nuk mban mend nuk do të thotë që nuk ka ndodhur, se aty ka ndodhur gjëra. Po edhe nëse bëhet fjalë për dëshmi, që ato kanë dëshmuar, Allahu i ka bërë që të flasin. Sa njerëz japin dëshmi sot, e mbas shumë vitesh po ti pyesësh, a e ke thonë këtë fjalë? Do thotë jo, nuk e mbaj mend. Kështu që fakti që dikush nuk e mban mend diçka, nuk do të thotë që nuk ka ndodhur. Aspekt tjetër është se përderisa ato nuk e mbajnë mend, thotë, si mundet që të që të jetë argument kundër atyre, përderisa ato nuk e mbajnë mend. Allahu nuk dënon, domethënë, diçka që njerëzit nuk kanë mundësi. I thuhet, padyshim që ato nuk e mbajnë mend, për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i ka dërguar profetët, i ka zbrit librat, i ka bë argumentet e përgjithshme, po të shikoj njeriu në gjithësi, i ka dhënë arsyen e kështu me radhë. I ka dhënë fitran, do të thënë që njeriu e ka të rënjosur, pra ta njohë Zotin, edhe pse ato nuk e mbajnë mend, Allahu ja ka dërguar dhe Allahu nuk i dënon derisa ti dërgoj profet. Aspekti i fundit është se atyre të thuhet kjo beslidhje që është dhe kjo dëshmi që njerëzit e kanë dhënë është argument? Po, është argument. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala prej mëshirës së tij nuk e dënon atë person i cili e kundërshton këtë beslidhje. Derisa ti dërgoj profetët. Edhe ato vetë pranojnë. Përderisa ato thonë, pra përderisa ato thonë që fitra është argument, pasi ato e konsiderojnë fitrën argument. Pra natyrshmërinë që Allahu ja ka rënjos njeriu që ta njohë Zotin, vetë këta dietarë e konsiderojnë argument. Edhe përderisa është argument, pra i bie e njëjta gjë. Do thonë, argument është beslidhja, argument është fitra. Ato thonë si Allahu ka për t'i marrë në llogari, e njëjta gjë themi. Atëherë, përderisa Allahu nuk i merr në llogari për fitran, e cila është argument, atëherë nuk i merr në llogari edhe për beslidhjen, e cila është argument. Sikurse nuk i merr në llogari edhe për arsyeën që ja ka dhënë, edhe pse arsyeja në vetvete është argument. Sikurse nuk i merr në llogari për ajetet dhe argumentet që Allahu ka vendosur në gjithësi, edhe pse ato janë argument. Mirë po kriteri është që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e dënon njeriu derisa ti dërgoj profetët. Pra nuk ka lidhje fakti që diçka është argument me dënimin. Kriteri për të merituar dënimin është që njeriu të kundërshtoj profetët. Thot Allahu: "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Dhe nuk dënojmë njeri, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, derisa të dërgojmë atij profet. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala prej mëshirës tij, edhe pse i ka dhënë argumentet shumëta, e ka bërë kriterin që njeriu vetëm nëse kundërshton profetët, nëse kundërshton shpalljen. Në moment që njeriu nuk i ka ardhur shpallja, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e merr këtë person në llogari, edhe pse ja ka marr besën, domethënë edhe kjo është prej mëshirës absolute të Allahut xhalla fi ula. Po e mbyllim, nëse ka një pyetje, po. Po. Allah shpëlbeft me të mirë. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.